do moleque? Notes e anuis. Familiar. Ale, acho torpe. Tu não queres estar no step? E ontem, as 4 letras de ti anuis, que na carcuta, se os me dota no catamulete, minimum, John, minimum, para. Este é o meu 4 letras de ti, naquele fundo, 30 pestan. Acho que motol, meu que te milé. Acho que motol. Não queres uma arma bom show, no campo cordão. Personal, me kërkan për njerëzit ju ka shku thika në fët. Në Zovanin. Më ardhë me ik, nuk kam kur gjo personale me ty, jem të thënë ato njerëz janë 14 dit nuj. Pa edhe nuk e di me dhe sa dit tjera, një minut. Nuk e di edhe sa dit tjera kanë me vazhdu kështo. Nuk është kja, me kënë kafsh, edhe njerëzit nuk rrinë kështo. Nuk duhet shtetit duhet me vun dorë në ta. Nuk lenë mshirë, që a kërka jonë? Minimumin si të kena kërku të qysh me datën 14 kena kërku mështetin me koncentrat ata. Përveç domëve që kanë bëjst... Ato koncentrat do me fa ujnë? Më falë, koncentrat ujnë të në gjonat me ardhë, për qanë shteti, për mi ardhë nëjnë. Po ti si emergjent civile, për kësë jelë. Ti që je përpajqen si këture, që ke sjelë ti? Unë kam pru ma shumë se ti. Asi gjës ke sjelë. Sovalin. Po pra. Po pra, dhe mos e ngri zërin kotë këtu sepse s'ke të drejtë fare. Tani, ti e di fare mirë që kjo është fatkesi natyrore. Dhe fatkesia natyrore nuk thahet me koncentratë. Ti mund të shpall emergjencën, shpall emergjencën si njerëz. E di ti çfarë është emergjenca? Ti s'ke lexuar ligjin, më tregon mua emergjencën. Çfarë emergjencë? Ktu e ke shtetin gjithë. Kam lexuar. Po s'ke lexuar, s'e di as gjë. Po s'e di nuk di. Dhe këtu e ke pasur shtetin gjithë. Ktu i ke forcat armatosura, këtu e ke policinë e shtetit, këtu i ke prefektën gjithë drekt. Tash do me bë politikë. Nuk do me bë politikë, s'e kam marrën me bë politikë, po janë njerëz. Da, ja, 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 ja,